Muzeu i Pavarësisë në Vlorë është nga më të vizitueshmit gjatë sezonit veror. Dhjetra turist, kryesisht shqiptar të ardhur nga Kosova dhe Maqedonia e Veriut, në orët e mbrëmjes vizitojnë këtë muze. Unë jam nga Kosova. Si po të duket? Mirë, super. Si kjo për hera parë është për mua, se kom vizitu asë njerë, tash është për moment një pak i shokum, po është mirë, pëlqen. Su më ka interesu asë gjithë tjetër për vetë muzeu këto. Ka dhe pushues të cilve ju kalon shumë bresa dhe po e vizitojnë për herë të dytë. Kisha ku kanë njerë këtu, ku kanë kanë vivogl, që 8 vjetë kisha, që e prapi unë këtu. Nga jeni? Kosi Varti. Të është të më të vizitojnë dhe papë. Si po të vetë? Mirë shumë. Shë e parë ke vinë në muze? Jo, ka marrë dhe për para. Muzeu i ka bërë përshtypje dhe kësaj vajze nga Singapori, e cila e vizitojnë për herë të parë Shqipërinë. Është e mrekullueshme. Është hera e parë që jam këtu dhe kam dëgjuar nga miqtë e mi shqiptar për këtë muze, më pëlqen. Drejtori i Muzeut të Pavarësisë, Istrev Dobi, thotë se më shumë kuriozitet për të parë të dokumentuar historinë kanë shqiptarët e Kosovës dhe Maqedonisë së Veriut. Më shumë përshtypje ju bën zyra Ismail Qemalit. Gjëja më interesante që kemi ne është zyra Ismail Qemalit, e cila është ne e quajmë thesari i muzeut. Pasi gjitha gjërat aty, gati 80% të gjërave janë gjitha në original, janë gjërat e kohës. Vizitorët ndryshëm pëlqejnë gjërat ndryshme. Për shembull, më bëri përshtypje një djalë para disa ditësh, ngeli tek kjo harta këtu. U çuditi se si autoriteti i qeverisë Ismail Qemalit ishte kaq i vogël. Do të thënë shpallur 1913, shpallur pavarësia dhe autoriteti lëvizet diku nga Lushnja deri në Himar. Dhe gjëja që u çuditën më tepër, gati 90% të vizitorëve këtu është që ku kuptojnë dhe marrin vesh që nuk është kjo shtëpia ku 28 nëntor 1912 është pavarësia. Përgjatë muajit gusht, Muzeu i Pavarësisë është vizituar nga afro 60 deri 70 persona në ditë. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.